Po, më ndonë jemi edhe aty në dakordim, sepse ne si komunë e Prishtinës kemi caktuar në lokacionin, po jemi në zhvillim të planit zhvillimor komunal edhe të hartave zonale, do të thonë që paralelisht faktikisht edhe çfarë do problemi që ekziston, do të thonë nuk do të jetë, nuk do të ekzistojë, kështu që jemi në bashkëpunim në koordinim të plotë edhe me ministrinë për me bë zgjidhje. Po ashtu kemi, siç e dini, kemi shpallë edhe gjendje të jashtëzakonshme në kryeqytet në relacion me problemin me qenë. Edhe me javën e ardhshme do të thrasim edhe një konferencë tjetër të niveli lokal, po ashtu edhe të niveli qendror, sepse, siç kam thënë edhe më herët, problemi i qenëve ndacak duhet të shqyrtohet në të rajonin, do të thonë në tërë Kosovën, e më gjërë faktikisht, ato pikat, 10 pikat strategjike të cilat duhet me ndërmarë për me njëherë të cilat Prishtina vetëm se i ka shu për para duhet të ndërmarë paralelisht edhe komunat për rreth, pra të zgjirohet. Është një strategji gjithë përfryse, sepse për ndryshe atëre do të vazhdoj për fatë keq problemin të cilin e kemi. Më vjen shumë keq që ka ndodhë këto gjana që ka ndodhë tash aksidentet dhe kjo e kohës së fundit me mjekët në qendrën mjekësore në QKUK, faktikisht, po aty vetëm se është në zonë qeni dhe kanë po që faktikisht nuk ka qenë një trajtum dhe në ka arë prej dika edhe është tashaj në mbajtje edhe normal si në bazë të proceseve ligjore edhe do të trajtohet si e tillë. Pra, jemi duke bo gjitha proceset për me zgjidhur problemin e qendrëve ndërcak. Faleminderit.